Ky emision mbështetet nga Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë në kuadër të sfidimit të kulturës së pandëshkueshmërisë. Faktet apo të dhënat që publikohen gjatë emisionit nuk shprehin mendimin apo pikpamjet e donatorit. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes. Shpesh neve në të gjitha emisionet, por edhe në kronikat që kemi bërë, ju kemi kushtuar një vëmendje tepër të veçantë problemeve dhe shqetësimeve të qytetarëve, lidhur këto kryesisht me sistemin gjyqësor në vendin ton. Proceset e të zgjatura, duke filluar që nga viti 2000 për shembull ka pasur raste që banorët janë përballur me gjykatën dhe ende sot të 2016-ën nuk kanë gjetur një zgjidhje. Një problem të tillë e ka edhe familja Hysa, të cilin e kam të ftuar sot në studio. Me mua është zonja Rozina Hysa. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit. Edhe bashkëshorti i zonjës Rozina është zoti Ardian Hysa. Përshëndetje, mirë se erdhe. Të nderuar teleshikues, do t'ju njohim pak a shumë me gjithë historinë dhe problematikën që ka kjo familje në qytetin e Gjyrokastrës. Ata banojnë prej më shumë se që në 2000, që në vitin 2000 banonin në lagjen punëtore të qytetit Gjyrokastrës. Zonja Rozina, si ka nisur gjithë problematika? Në qoftë se mund të na i shpjegonit, lutem. Në 2000, në maj të 2000 s'kam bler shtëpi. Kam bler shtëpi edhe u futa në tetor të 2000 në shtëpi. Asa probleme gjatë, do me thënë që në fund të 2000 kisha probleme me komshion. Për punën e rrugës, ne kemi një rrugë të përbashkët. Rruga e përbashkët, do me thënë, është dhe saj dhe ime shtetërore, nuk është gjithë lagjes, mund të kaloj çdo lloj njeriu aty. Tani kjo pretendon të kishte bërë një shinë me hekur të fundi shkallës dhe kur u futa në shtëpi në 2000, në 2001 i bledha, po në 2001 u futa në shtëpi. Pretendon të që unë mos të kaloja të ka rrugë. Të kaloja, nuk e di nga të kaloja dhe as vetë nuk e di. Nuk ka rrugë tjetër, vetëm ajo është. Ajo rrugë është, e kam në dokumentat e shtëpisë. E kam në të hipotekuar, komplet të tëra. Dhe pretendon të që unë mos të kaloja. Me polici, me ashtu dhe në seancë gjyqësore kemi vajtur. E lëja vajzën 3 muajshe në përdyert e botës dhe veja në seanca gjyqësore me këtë. Dhe u pushua çështja, nuk ishte, do me thënë, nuk i takonte, do me thënë. Në çfarë viti nisi procesi i parë? Në 2000 si procesi i parë. Në Behar, do me thënë dhe atë, po me të njëjtën ashtu akuza, gjoja përfyerje, gjoja të njëjtë akuza, dhe me të njëjtën dëshmitare. Debate fare të vogla, brenda një grupi të caktuar, arritën deri në procesin gjyqësor. Procesin e parë gjyqësor, kur e keni bërë, ku e keni zhvilluar? Në 2001 në qytetin në Gjyrokastrë. Dhe me të njëjtin në gjykatën e rrethit gjyqësor të shkallës së parë. Dhe me të njëjtin dëshimtar që ka marrë dhe sot, i vuri të tërë si i vuri kundra meje. Komplet dhe gjitonët në kraj i vuri kundra meje. Se me ne me ata e do me thënë i kam njerëzit e mi, po ne nuk flasim prej vitesh me ta, se nuk kanë probleme, nuk mund të them tani shumë gjëra, po nuk flasim se nuk na hajnë marrë. E rëndësishme është pjesa e debatit dhe proceset gjyqësore që ju keni. Ajo seancë gjyqësore u pushua, se nuk qenë, do me thënë, nuk përfundoi dhe në fund. Jo, e lanë si tip ankimi. Nuk e di, po veni në për seancë gjyqësore. Juve vinit. Veni. Unë mbyll si pajtim. Unë mbyll pastaj çështja, nuk flisnin prej shumë vitesh. Pas disa 4-5 viteve, u lidhëm folën, do me thënë, se jemi shumë afër si gjiton, jemi po thuaj se një mur më ndan, i lindi nusja. Dhe unë më thanë që do t'i mbash fëmijën. Unë jam bajta fëmijën, na 5 muaj që bëra 4 vjeç. Kishim ardhënie shumë të mira, hynim e dilnim. Do me thënë, sa përfundoi, do me thënë që se mbajta vajzën, filloi ajo pjesën e rrugës. Para një muajt, kishte debate një gjiton me një gjiton e punë me një baçe të vogël, dhe kjo më mbante në gojë. Do me thënë që dhe unë rozën dua edhe lët e kajo rrugë, se atë e kam blerë rrugën. Mua më thanë që filania të mba në gojë, këshu. Dhe unë nuk e kapa, do me thënë, se nuk doja të krijohesha debate me të. Ria, do me thënë që ke distancuar. Zonja Rozina, problemi me
zonjën në fjalë me komshin tuaj. Ka lindur për shkak të një rruge. Po, një rrugë të përbashkët. Një procesi gjyqësor u zhvillua dhe u pushua çështja në 2001-shin. Më pas, patët debate sërish. Po, që këtu dua ta nisim sepse këto janë detaje shumë të vogla që besoj se nuk I interesojnë atyre që na ndjekin dhe që do të na shikojnë. Në 2015-ën, në 25 maj të 2015-ës, kjo burri tim kishte bërë, domethënë me një gjiton, kishte bërë thjesht muhabet që në pjesën e Baçes ta e kishim të rrethuar me rjeteli, po thjesht do bënim një beton të vogël, kështu që të lidhim telit, domethënë të lidhim telin që mos na vinin të mbahej garë. Ai person prapë gjitoni në fjalë tjetër, ja tha kësaj që kështu, që ardhi do bëj mure rrethu sandeja, që os kishte pjesë fare në këtë ashtu se me mua është ndarë, me mure, me ashtu nuk ka fare lidhje me mua. Ju shtëpinë e keni të hipotekuar me dokumenta me të gjitha? Po, e kam me certifikat shtëpinë. Kjo vjen në drek, më lidhen komplet pjesëtarët e familjes, vjen në drek dhe diskutojnë jashtë me të bërtitur. Dhe unë dëgjova emrin tim. Dhe vajta, I thash burrit të saj, dëgjova emrin tim, I thash unë, po ka do një gjë, I thash, gruaja jote të vinë në shtëpi të diskutoj, unë kam shtëpi, nuk diskutoj mu në burrit, thash. Më falë se të mbërë në sabab pinte kafe. Po. Nuk e di Roza më tha mua se që ka ngatruar gjitoni në fjalë, tha po. Me gjitha të I këtha sqaroj me gruan brënda. Vete jo brënda, aty I fola dili jashtë, jo I thash unë... Teobori. I fola no, doli jashtë edhe më tha mua që I thash unë sqaroj një qik mua pëse më përmëndemri me ulluri ma po ke për të diskutuar. Qke do me thënë do një ankes në mua, hajde në shpi. Kjo tha... Qarë do bësh ta ndja na koshtra ti më tha mua, s'ke punë, tha s'ke të drejta të bësh ta... Qarë theti, po si di ti, I thash dhe nuk di unë, I thash unë. Puri nuk e kështë diskutuar me mua këtë pjesë, e kështë diskutuar thjesht me ato stanë. Më pas mi tha mua këshu. Dhe kjo përmend të emrin tim, si kur unë do bëja mure, më thoshte Roza. Edhe unë I thash vetëm kaqi, se më bërtiti do me thënë foli që s'ke të drejtë të bësh mure ande po këtej, në pronën tim, jo nëse ato anë shtetërore, nuk janë ndasta asaj as të mjetë, po ne thjesht I kemi rrethuar, dhe ajo pjesën e saj dhe unë pjesën tim. Dhe unë I thash kaqi, ke të drejtë, I thash, po kam fajun që të kam futur ti në shtëpi, I thash, po ti s'besh mike, I thash. Dhe ikëm gjithkush në shtëpi të saj. Nuk bërëm debate ato, ditë thjesht një sqarim. Vjen burri I saj në shtëpinë time, me gjithë djalin, të kërkoj ndjesa në emër të gruas, tha, I folëm, tha, është fajtore, tha, dhe nuk do të shqetësoj më. Vajte në shtëpi, me këtë nuk flisja. Kurse pjesëtarët e tjerë të familjes më flisnin, dhe I flisja. Erdhi puna e 2 qershorit, që u bën debatet. Kjo filloi, do me thënë, kemi... Flasim për vitin 2015. 2015. 2 qershor 2015. Kishim bërë, do me thënë, kishim një shkallë të përbashkët që unë qepeshe lartë në solet, edhe kjo qepeshte katë dyti saj. Dhe unë I kisha thënë burri që atë shkallë, me që s'kisha depozit lartë, e kisha në Baçe, dhe nuk më hinte në puna jo shkallë, nuk doja të kisha probleme, gjithkush në vëndin e tia, dhe I thash burri që ma hiqë. Burri me kishte, do me thënë, që I zënë nuk mund ta hite. Dhe duhet ta hite burri saj se që e lidhu të shkallë e tia, mos të mirja njëri tjetër se krijoshin probleme. Edhe do me thënë, kjo hipi dhe fidoj kjo, të shkalla ime, fidoj kjo, thash, fola do me thënë, nuk I thash asaj, do me thënë drejt për drejt, I bërtisja t'i bëja, pse hipi të shkalla ime. I thash që, fola do me thënë, me vetën time, thash, këtë shkallën do t'a isot. Kjo fidoj, më ofendoj, më bëri. Që këtu nisi debati? Këtu nisi debati, më thaj që do të bëj se do vdesësh, na trompoza me që më pa me fustan, më pa këmbët. Fidoj plote ofendimet të tjera, ajo me thire dhe unë pak e thyeta. Ju shkuat në polici, apo ajo lajmëroj? Ajo lajmëroj, nuk doja të vjanë, nuk jam mësuar me polici, kjo vajtit në polici denonsoj. Denonsoj dhe në polici çfarë tha? Më ka ofenduar? Më ka ofenduar. Të kundërta. Edhe vajtë më bërëm deklarat aty dhe tha kjo nuk ja falë, tha unë do t'ja... Do t'a jetë në gjyq? Do jetë në gjyq. Bëri ato veprimet, unë I thash që nuk është e vërtet të fjalë që thot ajo. Ka shumë të shtuara, I thash, andej, edhe vazhduam gjyqin, do me thënë në shtator, në 9 shtator mos gaboj, po, fidoj seancë e parë gjyqësore.
U thirrët juve në seancën e parë? Po. Vajta seancën e parë. Çfarë ndodhi aty? Seancën e dytë më duke se... Jo, seancën e parë. Me qetësi, fillojmë tani proceset gjyqësore. Çfarë ndodhi në seancën e parë? Në seancën e parë që pajtim. Po. Që pajtim. Ajo, do me thënë, nuk pranoj pajtim. Gana juaj, ju doni të pajtojshit? Unë doja të pajtojshit, nuk doja, do me thënë, po gjykata nuk më drejtua mua, do me thënë, ju drejtua saj. Jo, nuk më pjeti fare mua. Po ju pse nuk ju pjeti gjykatësia? Nuk e di pse s'më pjeti. Ishte gjykatësia apo ishte gjykatës? Ishte burë. Juve kishit marrë avokat? Jo, nuk kishim marrë avokat, jo se s'kishim qef, ashu dëshirë, por nuk ishim mundësi tani. Në ana financiare. Dhe dyta nuk thash me këtë se unë dim që si ishim fajtorë, ishim shumë të sigurt në veten tonë që si ishim fajtorë e s'kishim që të na dënonin. Na kjo. Dhe më pas? Avokat, jo, gjykatësi nuk mu drejtua, fare mua ju drejtua asaj. Jo nuk pranoj, e ikëm. Duke, do me thënë, kur vajti në shtëpi, tha vëllajtim që çan këto që bëni, më sa besh me ti, nuk besh me ne. Jo, tha, nuk pranoj në seancë gjyqësore pajtim ajo, tha. E vëllai më tha mua, po ti tha pse, unë s'pranova, i thash, jo, ma nuk mu dha fare drejtë e fjalës, i thash gjykatësi, ju drejtua asaj. Kërkua të drejtën e fjalës në gjykatë dhe nuk ju dha? Apo nuk ju leju fare që të flisë? Po jo, nuk mu drejtua mua, si do flisja unë kur ju drejtua asaj dhe pushoj çështje në moment ai. E pushoj çështje në moment, nuk unë drejtua fare mua. Se po të më drejtojsh mua, unë prape nuk doja të zgjasja shumë historisë, edhe unë e sëmur jam. Më pas? Më pas filluan, do me thënë, dhe në 1 dhjetor që e seancë e fundit e gjykimit, që u dha, do me thënë, një formë e pret, po... Pra, gjithë konflikti për një rrugë, nisi me ofendime nga pala tjetër, përfundoi në proces gjyqësor. Po, në proces gjyqësor. Deri në këtë momente nga gjykata kërkoi vetëm pajtim. Jo, më falë, në seancën e parë u kërkua pajtim. Në seancat e tjera? Seancat e tjera u shtytën ja 2 seanca, sepse nuk ishte dëshmimtar, edhe sa gjeti kjo dëshmimtar dhe atëre u bën seancat të rregullta. Ka pasur, ti jemi të drejtë për drejtë. Po. Ka pasur raste kur juve ju është kërkuar lek nga gjykatësit? Jo. Jo, për këtë s'kam pëse të. Nuk më shumë. Në neve, jo. Ju mendoni se pala tjetër ka paguar? Tani... Ku ju qonë juve logjika? Me logjikë deri sa arriti kjo punë. Te 8 milion lek. Këtu dua të dalim dhe të na sqarosh pak pjesën e gjobës. Le të vijojmë aty ku e lam. Jemi në proceset tanë. U dënua me 500.000 lek. Në shkallë të parë. Për fyerje, 500.000 lek. Baroj ajo e odhi në apel personi në fjarë. Se unë s'kisha mundësi ekonomik dhe nuk isha informuar në këto gjëra, nuk ishit fare ide, nuk isha ide se që se nuk dinim se... Gabimi jonë që zbërëm kundër hakimim, dakord jam, për këtë e them, që një lapsus, si mund të them, nuk e di. Nuk, nga që s'marim vëm, nuk ja kishim ide në asaj. Nuk jemi të informuar në ajo fush. Ajo bërë janë kemimin, vajtëm në apel, edhe apeli e la 500.000 lek. 500.000 lek? Kush e mori vendimin? Vendimin u bë nga gjykata poshtë dhe apeli e vendosi 500.000 lek për juve. Ajo u mbyllë si çështje, mbaroi me 500.000 lek. Pa ashtu se nuk na shkonte kur në mendje që për të njëjtën çështje do dënoheshim prapë. Edhe na erdhi fleta për shpërblim dëmi për të njëjtën çështje. Dhe nuk morëm prap avokat se na thanë që në shumicën e rasteve na thanë dhe këtë që koca ta mini se ju e keni sepse i quheni fajtor dhe do mini ndonjë gjop të vogël prape. Sepse quheni fajtor. Po që të haja unë 8 milion dhe në 10 milion me që bësh me ekspert, që të tërë vënduar në kokë, të bësh kjo çështje me ekspert, ku dhe gjykatësia si pranoj dokumentat kësajnje, duke në shumë gjëra që ka... Çfarë dokumentash? Dokumentat e invaliditetit edhe ato të mia që janë pa punë, të tëra dhe raportet e të spitalit. Gjykatësia nuk ju ka kërkuar asgjë juve? Jo. Dhe fjalën e këtë mund ta ketë lënë as 5 minuta që ka folur, as 5 minuta ndërsa atë ka lënë mbi gjysmore që ka folur, mbi të tëra të gënjeshtrat dhe të shkosh ato i ka bërë telenovel. Po
gjoja për një fyerje, ka bërë një telenovela atje. Dhe raportet, ajo është, nuk e di, ajo ka qenë shumë e mësuar që ka bërë tërë ato veprime deri tek raportet e fundi që ka bërë. Plus që ka qenë dhe vetë në punonjës e spitali dhe i di mirë këto rregulla. Pra, i gjithë procesi mendoni juve se është i manipuluar? Nga ana e saj ka manipulime? Të qonë vetë 8 milion dhe në 10 milion. Kjo është si arriti deri në 8 milion dhe 10 milion? Ja të flasë në rrdi. Në seancë gjyqësore, i thash unë ju drejtua persones në fjalë, kjo pretendonte sikur në datën 4 qershor dhe në datën 10 qershor kjo ka bërë vizitat e mjeku Familjes. Kjo në fund të majit, do me thënë tek proces, do me thënë tek ankesa e Ankesa që ka paraqitur në seancë gjyqësore, thotë që unë kam ikur disa ditë tek motra në shtëpi se nuk mund të rria na stresi. Ajo prape gënjen ati se ajo ka ikur javën e fundit të maj, ka ikur në Antalya me pushime. Me motrën ato verifikojnë, hyrje dalet e pashaportës, ato verifikojnë. Dhe andeja në Antalya ju kryua një reakcion. Dhe base do me thënë janë këto vizita që ka bërë dhe tani thot që këto vizita i kanë bërë që janë shkaktuar dëmin rozina me hipertension. Unë i bëjthirje Ministrit të Shëndetësisë të verifikojnë këto, të tëra këto vizita, të tëra këto mund të jetë me tension, po nuk ja kanë shkaktuar unë. Në një kohë që procesin tim gjyqësor, kishte probleme me drejtësinë, me studentat, kishin hedhur studentat në gjyq, dhe ka probleme me drejtësinë. Nuk se ja shkaktova unë tensionin, dhe si kur të ketë, ato verifikojnë. Dhe gjykacja tha i tha nësë radhën tjetër i tha do biesh i tha dokumentat i tha të vizitës të doktorit që ke bërë i tha. Merë të tëra dokumentat i tha, vizitat i ke bërë i tha, librezën e pensionit fotokopjoj i tha, mua nuk më drejtua fare gjykacja. Kur vemi seancën tjetër, gjykacja e dinte që unë nuk isha dokumente se nuk më tha. Më tha mua ke gjë për të dorëzuar, ti nuk më drejtove mua, i thash, ti duhet ju drejtove filani, si thash, me gjitha të unë i bje radhën tjetër, i thash. Kur i qova radhën tjetër, për të dorëzuar, komplet dokumentat e kempit, se jam invalide e pjesëshme, 25.000 lek në muaj marë, dhe më tha mua ti nuk e të drejti dorëzosh këto dokumentat, tha se ti je e paditur, më tha mua. Ndërkohë një seancë më para ajo ja u kërkoi gjë të tillë dhe e ke për të dorëzuar? Kur si çova radhën tjetër, pastaj më tha që nuk të takon ti, më tha mua se ti je pa ditur, tha nuk e të drejtë ti dorëzosh. Unë derisa arrita deri këtu unë arrita vetëm na që s'kisha avokat. Nuk ishit mundësi të merrni? Nuk kisha mundësi ekonomike. S'kishit mundësi. Unë jam invalide. Burin e kam kush nuk e do të mirën. Nuk kisha mundësi që arrita. Buri im 27.000 lekë në muaj. Dhe nuk më shkonde kur në mendje kjo shifër. Dhe atë 3 milion që ka vënë ajo. Atë 5.000 lekë që ju e paguat, u detyruar të paguat? Deri tani nuk e di si do veja. Deri tani s'na ka ardhur ndonjë. Po flasim për një vit. Flasim për këtë. Dhe gjykatësia ju drejtua në seancë gjyqësore tha që nuk e vlerëson gjykata këtë, tha, këtë dëm tha, këtë e vlerëson tha eksperti tha, po marrim ekspertin aty tha dhe psikologin tha. Jo në fakt i keni shkaktuar kaq shumë dëme? Jo. Absolutisht. Se të arisht të kërkoj gjykatësia të merren ekspert. Ta zëm se është një fjerje. Juve keni bërë krim se nuk e kanë prekur një thje floku atë. Një thje floku se kanë prekur. Fare. Dhe kërkoj ekspert. Dhe kërkoj ekspert në Tirana, unë nuk e vlerësoj unë këtë dëm, tha, këtë e vlerëson gjykatësia, e vlerëson eksperti, tha, do marrim ekspert në Tirana, tha, dhe psikologin, tha. Radhën tjetër, nuk vjen eksperti, vjen në datën 29 maj. Pridh. 29 pridh vjen eksperti. Eksperti sa erdhi, pa o vizituar persone në fjalë, direkt bëri atë prezantimin, direkt tha eksperti që ki dëm tha vlerësohet në dëm biologjik, tha, pa vizituar fare. Ku i dinte ai këto, pa vizituar, ku ja dinte ai komplet historikun e saj. Direkt tha që ki është dëm biologjik, tha, dëm moral, tha, dëm ekzemcial, tha. Unë nuk e dija që do arria në këtë shifër. Dhe kur erdi në datën 13, erdi raporti mjekësor nga
Tirana vajtë në kancelaria, për t'i marrë, tha ajo që nuk është ta një person emër, nuk është ta për t'i vullosur ta për të vënë në një firmë. Në vajtë në orën 2 të drekës. Për momenti nuk i qëndrova, që edhe zonja në flejala ti, ajo qëndroj, i mori si i mori, ajo i mori qëndroj më pas. Dersa tha këshu ajo, do vini të martën, tha. Vete i marrun ato, dhe doktori thot që të shkruajtur ati, që në datën 17 i 2015 ka bërë vizitën nga ana tonë. Kur në një kohë, raporti kishte ardhur në datën 13, për ta marrni në 13. Si kjo në datën 17 kishte bërë vizitën? Mua kjo dhe avukati sot në seancën gjyqësore e shpreu këtë. Tha që është një gabim, po gabim kjo, gabim ajo, gabim kjo. Këto data njerë që mua nuk korrespondojnë me... Po ajo është e qartë, Le të arrim, zoti Ardian, të arrim pak tek momenti kur juve ju është bërë ditur fakti që do të paguani një gjob prej 8 deri në 10 milion lek. Këtu fillon historia. Si... Nuk e di si mund të shprehem, ajo që ashu të revoltuar është një diçka... Kush e ka vendosur këtë gjobën 8 deri në 10 milion? Ekspert mjekoligjor. Ekspertu mjekoligjor, po. Dhe unë kur vënë si ekspert, nuk e pandeja mjekoligjor, se nuk ashu, thjesht e dia ekspert një fushë për të cilësuar çështjen e gjykimit, kaqe. Nuk e mendoja ekspert mjekoligjor. Dhe... Nga ana e gjykatës është pranuar ky fakti kësaj i gjobës, apo jo? Vendosmëria s'është vendosur. Nuk është vendosur. Si është 8 milion, shi dhe në 10 milion që e ka vënë eksperti, po derisa ka marrë këtë rrugë dhe derisa shu them se kjo është bërë që në fillim, si thonë asaj dielli, duket që në fillim që drejta asaj janë, drejta ati mendimi janë. Pra, në gjithë të përfundimin e kësaj, po nxjerrim që zonja e cila pretendohet se është lënduar nga juve, i keni shkaktuar dëm, dhe gjykatësia, e cila merret me çështjen e zonjës që ju keni probleme, do të thotë që kanë bërë një lojë të përbashkët për të përfituar nga juve. Nuk e diskutoj, të merret eksperti për një fyerje është shumica e njerëzve, mirë unë që nuk ja kam iden kësaj fushë, as nuk e di fare, shumica e njerëzve që kur e marrin vesh vën duart në kokë. Ç'është kjo ekspert të merret për një fyerje? Eksperti merret për një krim dëmi ose për ndonjë krim, nuk i di këto rregull. Në fakt, edhe unë kur jam njohur me historinë tuaj që erdhe dhe më thatë, vetëm mënyra e të thënit që do të paguanit një gjop 8 deri në 10 milion, i cili nuk ka ardhur me vendim gjykate, por sipas jush është drejt një vendimi gjykate. Po, drejt. Ka mbështetje. Edhe ujra që i shikoja dhe veprime që i shikoja për atë drejt asaj janë. Drejt, po. Çfarë do të bëni? Tani me këtë avokat, në këtë gjykimin e fundit, morë ndryshime që i pranoj... Tani ju keni marrë avokat? Po, morë. Sot u pranova vajta në seancë gjyqësore me avokatin tim. U detyrova se nuk borxh mora, dhe mora avokat se nuk... Janë të shtrenjta pagesat? Nuk e di. Der tani avokati nuk më ka kërkuar. Der tani. Do shë i qamë dhe hallin edhe... I qava dhe hallin që nuk kam, ande po... Tani nuk e dirë se pa ashtu a i ka të punën e ti, ne do bëjmë tonën. Po, a ishte avokat privat. Po, pa tjetër që do paguani, po. Dhe sot gjykatësia mua mi pranoj dokumentat e invaliditetit tim dhe të burit që është mendim ekonomike, sot mi pranoj. Der dje pse mi pranoj mua kjo gjykatëse? Dhe ki ekspert ka shkruar tek dëmin që i kam bërë, zonja vuana 2 lloj sëmundje, hipertension dhe depresion post-stresi. Sëmundjen e saj që ka osteoporozën ja ka mohuar eksperti. Si që ja thash dhe sot në seancë gjyqësore. Pse ja ka mohuar? Kur vuan, pa gjumësin se shkruan, vuan shumë na pa gjumësia e ka shkaktuar zonja. Pa gjumësin nuk ja kam shkaktuar, unë nuk e ka nga mua. Ajo ka na dhimbjet e trupit e kockave. A mund të shikohet kjo për shumë, kjo person sa veta ka marrë në për gjykata për shumë? Sa herë ka vajtë në gjykata? Sa herë ka vajtë në polici që hankohet, jo për ne, për shumë njerëz që ka marrë me qja. Që së interesojnë? Po interesojnë të nga marri neve 8 dhe në 10 milion lek, përse gjoja për fyerje. Ta zëmë se është fyerje, e marim fyerje. 8 dhe në 10 milion. Që shu? Po
janë sharë dhe kemi dëgjuar dhe në për televizione që shajnë e ashu edhe nuk arrin puna të dënojnë. Jo unë që me 25.000 lek invaliditet që me gruaja dhe me një përkraj që marrë 35.000 lek në bashkëria. Këto gjykata, mendimin tim, këto gjykata që veprojnë kështu, që marrin këto vendime kështu, dhe që marrin këta ekspert, këto do me thënë i futi njerëzit në konflikte. Që të vriken, se der dje. Nuk e dëshiroj njëri atë. Nuk e di dëshiroj atë, po unë ku o t'i gjej atë shumë të madhe. Unë vuaj për bukë sot. Unë nuk kam mundësi financiare. Unë nuk jam dhe zonja, si kur dhe kempin dhe ma presin sot, unë nuk jam dhe zonja të punoj. Nuk mundem të punoj. Unë edhe 3 milion që kishë bërë ajo, se asaj masa ashuj të akon të shkruaj që kishë bërë 3 milion dëshpërblim, bu alakata, po kjo që bëndë, thash. Që i ka i kurmëndja, ndërsa atje na del 8 milion dhe në 10 milion që është, nuk e di, nuk e kuptoj, nuk di si të shprejme, si të... Juve në gjithë këto, unë e kuptoj situatën tuaj, por që nga viti 2000 që juve keni problemi me komshin tuaj. Deri sot që jemi në vitin 2016, sot është data 2 qershor. Në gjithë këto 16 vite, më falë, 6 vite, 2016, në gjithë këto vite, juve keni ndjerë se jeni më të dobët se pala tjetër. Flasim për seancat gjyqësore. Për të dobët në më të dobët në kuptimin financiar, në kuptimin... Jeni ndjerë më të nënvlerësuar se pala tjetër. Unë e quaj dhe diskriminim. Unë e quaj dhe diskriminim. Po, pa diskutim. Unë e quaj dhe diskriminim këtë se unë e kam parë në seanca, nuk më është dhënet pala kundërshtare imja, shprente foli shumë, i përsëriste fjallën atë dyjer, kurse mua nuk më pritesh dhe me thënë, pak flisja dhe më ndërpriste shfjallë. Unë e quaj dhe diskriminim këtë. Nga kush ju ndërprite fjalla? Nga gjykatësia? Nga gjykatësia, do me thënë nuk më lënte si që fliste ajo. Ajo shpresh më shumë. Që jo më shumë, po shumë e shumë. Ajo isha në një seans, ajo ka folu rreth 20 e ca minuta, nërsa këtë, kur foli 2 minuta, kaloi 2 minutshin, ka që nuk e të drejtita, edhe nuk e të drejtë se jenë fajtore. Juve jeni përballur shpesh me gjykatat, deri më sot. Flasin si që duhet gjykatësit në seanca. Sepse shpesh edhe neve në ndodhë që nuk i njohim termat me cilën të flasin dhe nuk i dim. Juve për shumë keni ndjerë këtë, ku keni vajtur në seancën e parë, por edhe në vazhdim, se janë gjithë këto vite që... Unë kam ndjerë vetëm këtë që jam quajtur e diskriminuar vetëm tek dokumentat e kempit që s'mi ka pranuar e pare punës. Që më ka thënë, dhe do me thënë, te dokumentat e kempit ati, do me thënë, kam thënë që dhe që s'kisha avukat, nuk isha kra, do me thënë, erën e parë i thash që më thaj që ke për të dorëzuar. Radhën tjetër më thaj që nuk të takon se dhe një të fari tadhje. Pra shtalje. Dhe një fari tadhje. Dhe një fari tadhje. Erën e parë më thaj që ke për të dorëzuar, kurse erën tjetër më thaj nuk të lejohet, se je fajtore. Je fajtore. Je pa ditur. Je pa ditur. Një tjetër problem është edhe zvarritja në këto proceset gjyqësore. Për një proces kaq të vogël, për një çështje kaq të vogël, ju keni 16 vjet që luftoni në dyert e gjykatave. Për fajt të dikujt apo të dikujt tjetër, pasojat janë mbi juve. Kjo çështja e kësaj seance mund të ketë vajtur një vit e gjysmë, diçka e tillë. Kjo vajti që në shtator. Do me thënë me ato në polici që në 25 maj. 25 maj mbush një vit. Me denancimet në polici. Thjesht një vit. Një vit. Në 25 maj pra bën një vit. Po, një vit. Një vit. Seancën e parë gjyqësore kemi pasur në shtator. Kjo është më ashtu për data. Gjykata e apelit? Gjykata e apelit... Keni shkuar në gjykatën e apelit apo? Jo, atje nuk kam, si të them, që qef mbetje, asi mund të them, se ata dhanë atë shifër që vendosën këta. Vendosën. Eksperti dhe gjykata? Jo eksperti, s'kishte një pesimishja, s'kishte ekspert. Jo flasë për shumën tjetër? Shumën tjetër, jo akoma. Nuk ka përfunduar akoma në datën 8. Kemi përfunduar gjyqin e kemi në datën 8, pastaj do shikojmë veprimet se si mund të bëjmë. Po dhe në apel o ta hedhim. Sot kishit një... Keni shpresë tek apeli? Tek apeli? Nuk e di të shojnë. Nuk e di. Nëse si dim neve tani, ku dim neve. Në jemi si ajo. Sot kishit seancën gjyqësore. Thirrëm me ekspertin nga Tirana. Seancën e parë, do me thënë, në 19... Erdhi ai dhe i nxori ky avokati
Avokati juaj që keni marrë. Avokati tonë në fjalë. Nëse mund të theksojmë diçka, kush është avokati që mbron zonjën? Mund t'ja përmendim emrin? Te mos t'ja përmendim. Si dihet, mos nuk është dëshira dhe ati, pa edhe mund t'ja përmendim. Jo, ajo vetëm një herë mori avokatin. Herët e tjera do me thënë çdo seancë vjen pa avokat. Po gjykatëse kush ka qenë në këtë çështje? Mund mos t'ja përmendim emrin. Në rregull, është në dëshirën tuaj, nuk po ndërhyjmë në atë pjesë. Megjithatë, çfarë kërkoni, çfarë dëshironi të shprehni? Kërkojmë për këtë shifër maramëndse njërë. Që mua dhe 500.000 lekë të më jepet gjoba, unë s'kam, nuk bëj llaf, s'kam takat të ta paguaj. Ne themi të shtym vafti si ta shtym. Jo, unë i bëj thirrje Ministrit të Shëndetësisë. Të verifikoj komplet datat tek mjeku familjes. Ajo mund të jetë paraqitur tek mjeku familjes me ndonjë sëmundje tjetër. Pse të thotë që më ka shkaktuar dëm, ka vajtur në filan datë në 4 qershor, në datën 10 qershor me hipertension. Dhe na televizioni, dhe na media duam që kjo çështje skandaloze, se unë jam shumë i bindur që është skandaloze, të dalin në pa. Të dalin të tërë këto, si janë bërë këto veprime. Si kanë ardhur deri këtu, që të paguaj unë 8 deri në 10 milion lekë, që çka kanë bërë? Çka kanë bërë? Ne kemi dëgjuar nëpër televizore, shajnë e bëjnë. Shahet kryeministri. Po shahet kryeministri nuk diskutohet. I bëj dhe thirrje ministrit drejtësisë të verifikoj komplet çështjen time. Unë dua ta dëgjoj këtë. Jemi shumë të indinjuar. Ti dëgjoj këto të marrin masat për njerëz të ndershëm, njerëz që vuajnë për bukën e gojës, që miren në qafë. Quhet unë për vendin tim e quhet diskriminim këtë. Personin që në fjalë që na ka paditur neve që ashtu. Ne nuk dalim dot në obor. Nuk dalim dot të bëjmë një ashtu se na zot meri se bo do shajemi këtu, do shajemi atje. Nuk lëm më pashare, pa hedhur fjalë, as në obor nuk dalim dot. Rrim si të ngunjuar në shtëpi, ndezim televizorin. Ndezim televizorin. E njohin kush është si person. Keni një apel për gjykatësit, për sistemin gjyqësor në vend? Të gjykojnë me drejtësi. Të gjykojnë me drejtësi, ta marrin atë çështjen, ta marrin ta shikojnë me seriozitet, jo çështje, hajde, mua më duket si e marr si të punësuar atë, sikur e kanë punësuar, edhe çështë të mjerin popullin e varfër. Kështu më vete mua në logjika tani. Sikur është e punësuar, ashtu ta jep për shtypjen. Tani shahet tjetrin ti, kur ando një përgjigje të vogël të edhe në gjyq edhe të marrë paguaj 8 milion, 10 milion lekë. Shu vete kjo punë. Zonja Rozina, fjala është për juve e fundit. Unë thash dhe njerë, unë i bëj thirrje Ministrit Drejtësisë, Ministrit të Shëndetësisë të verifikoj këto gjëra. Edhe me mediat. Dhe mediat, këtë unë era prandaj erdha këtu, ta bëj publike, prandaj era në media, ta bëj publike, të vej në vesh të Ministrit Drejtësisë, të Shëndetësisë, që të merren me këto çështjet, se populli po vuan. Sos kemi hadhe familjare, kemi hadhe, ta thonë troç vuajnë për bukë. Të qajmë një hallë në shtëpi që merremi me këto. Erdhi koha që si të sigurojmë bukën, të japin fëmijës. Nuk erdhi koha tani të japun tani, dhe gjykatësia ta shikonte të arsyeshme. Ç'është kjo? Që e kanë vrarë, e kanë prekur, ka marrë denancim nga policia, kjo kundërshtarja ime që është ku e ka denancimin nga policia që ka marrë raport mjekësor. Të verifikojnë këto gjëra, thjesht për një tension dhe gjoja ka kaluar depresion, këto të verifikojnë këto si e ka marrë. A unë them se e ka marrë, ajo ka marrë me anë mikuat, se ajo ka punuar në shëndetësi. Para një vite gjysmë, po për të njëjtën çështje, me një gjitone, me një gjitone atje, nuk e di, se si që punat, vajti mori dhe raport, dhe u dënua 500.000 lekë, dhe me raport, 500.000 u dënua. Era u gjitone, u dënua 500.000 lekë? U dënua, që e kishë edhur? Na gjykata. Jo person, kjo që kemi në debatin, pati një probleme me gjitonen. Ira gjitones në qafë, edhe do me thënë uzun të dyja bashkë, edhe ajo do me thënë e preku me dorë. Ndoshta e preku, nuk e di si e reagoj. Edhe mori raport mjekësor, dhe dënoi personin tjetër, gjitonin tjetër, që kemi... Mori si e mori dhe atë raport, nuk i di. Mori raport e dënoi të shkretë me 500.000 lekë gjobë. Kjo është mësuar me këtë. Ka vendime, pra
I gjithë konkluzioni i kësaj bisede është që vendimet në gjyqësor si janë? Ja, të marim këtë... Nuk janë të drejta vendimet, se gjykatësia nuk ishte përse, tani ajo është drejtë e saj, ka ligjin përpara, unë nuk e di, u flaskot, por tani, për një tension që ka ajo, që nuk është shkaktuar na mua, bas edhe se ka, unë nuk e di, bas e shkaktuar dhe tani, se tani mosha bën të vetën. Po jemi dhe neve, vikuna jemi me tension. Gjykatësia, edhe psikolog, se nuk është fare në atë pikë, se unë e shikoj, unë e kam gjitone në derë, unë e di, se që heq unë në atë shtëpi, unë më janë rëndur shtëpit, unë dua tiki në ajo shtëpi, më janë rëndur, nuk mundem të ridot. Atëherë, juve e përmendët që kërkoni ndihmë nga Ministri i Drejtësisë? Po, dhe i shëndetësisë të verifikojnë të edhe nga mediat. Dhe nga mediat. Pavarësisht se është roli kryesor sot edhe ju jep mundësinë. Ndërkohë që një falenderim tepër të madh për realizimin e këtij emisioni shkon për Fondacionin Shoqëria e Hapur për Shqipërinë. Është ky fondacion i cili bën të mundur që të gjithë qytetarët që kanë probleme me sistemin e drejtësisë në vendin tonë të shprehin lirshëm të gjitha mendimet e tyre dhe të vinë dhe të ballafaqohen në studiot televizive. Nuk e di nëse keni diçka tjetër për të shtuar? Jo, dua këtë që, sidomos me media, se media, këtu jetëm atë mbështetjen të mediat, sepse kemi vajtur në vëndet të tjera nuk na kanë përfilur. Si që tha dhe gruaja diskriminim, tamam, këtu e jetëm mbështetjen. Unë falenderoj shumë që ishte me mua. Faleminderit dhe juve. Atë pjesë kam dhe unë duat vetëm drejtësi. Mbështetjen për drejtësi, them, gjithmonë të ketë drejta. Keni besim, jemi në fund tani dhe të ndryshojmë pak këtë atmosferën që krijuam. Keni besim se sistemi gjyqësor në vend të ndryshojë diçka? Sistemi që pritet të... Nuk e di. Kjo... Reforma, po kam shpresë. Besoni se do të ndryshojë diçka? Themi se të them, nuk jam që të marrë vesh shumë, po themi se me këtë mund të bëhet ndonjë gjë. Keni besim tek reforma? Themi se po. Mirë, ashtu shpresojmë edhe ne që edhe problemi tuaj të dëgjohet. Se deri tani, me këto që po heqim, janë gënjime, inshallah do Zoti. Unë ju falenderoj shumë që ishte në studion time. Të nderuar teleshikues, ne kemi ardhur në fund të emisionit për mbrëmjen e sotme. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Ky emision mbështetet nga Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë në kuadër të sfidimit të kulturës së pandëshkueshmërisë. Faktet apo të dhënat që publikohen gjatë emisionit nuk shprehin mendimin apo pikpamjet e donatorit.